100 € zbretën e ndryshime në ligj u bën. Megjithatë, nga kjo zor se do të mund të përfitojnë tatim paguesit e pronës, të paktën derisa të mbyllet afati i pagesave që është 30 prilli. Kështu po thonë nga Asociacioni Komunave të Kosovës, pasi që kalimi në kuvendi projekt ligjit tonë se mund të merë më shumë ku. Ka 123 € faktura i ka shku në rras 600 € për vitin 2023, edhe nësi a hes 100 € nuk imi azirë problemi. Kjo ka qenë probleme që ne kemi kërku vlerësim real. Ky tregon se nuk ishte konsultim para prak kreth këti vendimi dhe se u informuan nga mediat. Dirisa potencon se problemi nuk zgjidhet në aspekt afatgjatë sepse përfshin faturat e si vjetme e as nuk qarsohet se qëfar do të dërmeret ndaj atyre që i kanë kryer pagesa deri në hyrje në fuqi të ligjit. Ku thot që është përfshin ligjin e ri, lirimi tokave bujqësore, dhe më thonë kjo veç ka qenë me ligjin aktual, e keni në njenin 10 përkatsisht, edhe zbritja për banimin primar ka qenë, dhe më thonë, dhe pjesë e ligjit vjetër. Se ligji duhet plotësuar, e thot edhe një ekonomist. Duhet të hartohet një ligji qili i ngërthen në vete edhe statën ekonomike, po njëkosisht edhe pasurin, lagjet, apsirat. E qytetarët me gjithë se mirë presin vendimin tonë se kjo do të duhet të regulohet në aspekt afatgjatë. Kajcent mi avhek, është mirë, e jo 100 €. Vishë për të mira në Kosovë, kur gjo s'ka. Çdo vendim duhet jetë ligjor, për me koni sukseshëm për gjithë shtresa shëshërore. Për arsye se nëse ti merë vendime ad hoc, atër nuk janë mirë së arna për vitin tjetër. Vitin e kaluar, Ministria e Financave ka bërë rivlerësimin e pronave që ka sjellë rritjen e tatimit si vjetë.